on us. Making business beautiful. Në episodin e sotëm, do e trajtojmë shumë ndryshe, kemi një të ftuar shumë veçantë, e cila është pjesë e mediave shqiptare prej disa vitesh, dhe është një influencer, e cila ka pasur një impact shumë të madh në shumë persona, dhe jo vetëm kaq, por ka arritur që ta kombinoj këtë lloj linje me sipërmarrjen edhe me aktivitete të tjera për cilat do na flasë vet. Kemi sot Belinda Dragotin me ne. Faleminderit për ftesën. Mirë se erdha. Mirë se u gjeta. Dhe më vjen shumë mirë që e keni marrë këtë iniciativën për të bërë dhe podcastin, pasi është diçka që nuk e shon në Shqipëri dhe vërtet duhet. Ja, erdhëm këtu. Derim këtu për emisionin veror. Theksojmë që na kanë marrë nga plazhi dhe na kanë sjellë këtu. Për më tepër, po, për këtë jemi fajtorë 100%, po i tham që do ja vlej. Pa përgatitur, po dhe un kam vështirësi që do t'ja vlej. Edhe ne shumë mendojmë, kështu që një nga temat kryesore që do doja të ndaja bashkë me Piron është si ka mundësi që në verë ndryshon kaq shumë linja që njerëzit mbajnë si me punën, si me shoqërinë, si me marrëdhëniet. Pra vera jep një lloj efekti te gjithë ne. Ose na allakat, ose na lastonit ose si ide të reja, ose edhe ide të reja, pra kemi një lloj ndryshimi në verë gjithë. Shimotina, gjithmonë. Normalisht ndryshimi temperaturave i fillimit të sezonit ndryshon çdo gjë, kështu që. Edhe biles po flisha edhe me Pirën, si ishte sipas një statistike, kishte rezultuar që mbi 60% e çifteve që u ndanin në verë. Dhe thash si ka mundësi o vurçon ndodh në verë që ndanin rrop. Përgatitem për aventurat e verës. A shef pra ka i që nga mbrapa. Si thotë Pirën? Po, tashi, unë nuk jam shumë qefli i verës, se unë s'para dalik, shu, po besej që është dhe kjo liria, që ka në verë, nuk ka punë, dhe kjo liria jep... Kurse, unë mendoj dhe që s'kan gjithë partnerit e duhur, për të kaluar verën, se nëse jemi partnerin e duhur, që shion që gjë, dhe mund t'i bësh aventurat të verës jo, me pa, të. Nuk ndodhë, po, si mund t'a kuptojnë njerëzit që janë me partnerin e duhur, ose jo? Qofse janë ndryshime për shkakun dëgjuesit ton tani janë ndryshime as i duhur ja s'është. Çfarë i duhuri për çfarë? I duhuri për atë vet, si më thon. Gjithmonë varet se çfarë qëllimesh ka secili individ ke marrëdhënia vet. Në rastin e këtyre njerëzve që ndajnë para verës për aventurat verore, duan të thotë që duan një partner për aventurë dhe duhet të gjejnë pikërisht këtë. Po kur mbaroi vera pastaj? Po, aventurë tjetër për dimrin. Se kshu i bie. Po kshu i bie pastaj aventurë gjithë tjetër apo? Nuk e që mi bë, po gjithë si, unë shof, nuk e di se ti Belinda ke qenë më shumë tani këtu, në pjesën, ke ardhë para neshe dhe kështu, po, si duket fluksi si këtu, ka pas më shumë femra apo meshkuj? Këtu të paktën është një ndër të vetme të vënde, që është ajo balanca femra meshkuj, se si që mund të shohin një gë, vizotojnë meshkujt, edhe femra ka më pak. Po këtu është pak më selektiv. Do më thënë ka, është 50-50. Dhe ishe të dyja në të njëtin balansë, është më mirë, do më thënë. Po më përgjithsin, ne kemi më pak meshkuj se sa femra, sepse meshkuj edhe emigrojnë, edhe statistikisht, Shqipëria ka më pak meshkuj se femra, si popullsi. Shku që edhe me përgjithsi, femra të ankohen, se nuk kanë shumë mundësi zgjedhjeje për meshkuj, ndërko që është e kundër ta për meshkujt që kanë më shumë mundësi zgjedhjeje për femrat. Ti si e shef këtë, është e vërtet apo varet? Atëherë nuk besoj që njerëzit individualisht duhet ta shohin opsionet në përgjithësi ose me statistika. Pasi ato statistikat është më mirë ti bësh tek vetja jote gjërat që do, ti je të njohësh veten maksimalisht që të projektosh çdo gjë tënde dhe tek partneri që ti do të kërkosh. Pra mendoj që është më të shumë punë e të njohurit vetes tënde dhe asaj që do, se sa statistika dhe në përgjithësi dhe a ka, nuk a ka për gjithë në çdo vend, çdo target group mund ta gjej kapakun e vetë kur i thon, kështu që unë jam gjithmonë për punën me veten, se sa ankesat për gjërat që nuk i ndryshojmë dot. Po njerëz që nuk arrin dot të njohin veten që janë të shumë, sepse procesi për të njohur veten është një nga procesat më të komplikuar. Normalisht, atëherë çmimi që paguam është kjo tjetra. Që do bësh zgjedhje të gabuara. Do bësh zgjedhje të gabuara, do zgënjesh nga zgjedhjet e tua që ti jep njëri me zor, ditë të sot me çdo njeri është i lirë të bëj zgjedhjet e tij. Kjo që ka një çmim, dhe çmimi i mos njohurit vetes është kjo. Kështu që gjithë duhet të njohim veten. Duhet zgjedhësh atë. Ah, tamam. Sakrificën tënde mendoj. Në fokol të mundshëm.
varet se si e sheh, ne mund tash ajo është një pen, njohja vetvetes është një pen e vazhdueshme dhe e gjatë. Edhe ajo tjetra është vjen me kolpo. Sa herë që zgënjesh, ndërsa kjo është një arritje edhe një mundim i vazhdueshëm. Është një journey më tepër se sa diçka që arrihet. Vetja nuk njihet kurrë plotësisht. Duke qenë se jemi në sezon e verës, një nga problemet kryesore që njerëzit kanë si femrat, si meshkujt, është çështja e trupit, sa fit ndihen, sa bukur ndihen me veten e tyre. Dhe un kam dëgjuar shumë që femrat nuk janë shumë dhëna pas një djali me trup të bukur. Domethënë nuk është se kanë shumë problem trupin tek zgjedhja e një partneri. Është kërkesa kryesore. Nuk është se kanë shumë kërkesë. Biles ka dhe shumë goca që thonë më pëlqen çuni me bark. Dhe a bitem me timen se them, edhe unë i them, po ti të pëlqen çuni me bark, se s'ke provu na njerë çun pa bark. Në vërtet, në mendimin tim, të kujdesurit për veten, të regon disiplin, dhe tërheqë se nuk është vetëm pamja, një fiziku të mirë mbajtur, por është edhe disiplina që gjendet pasaj. Një njeri disiplinuar për trupin e ti, për shëndetin e ti, do të thotë që ka disiplin edhe për shumë fusha tjera tjetër, se ka atë kapacitet. Kështu që unë do ta shija si një pikë të shtuar tek një person. Ndoshta shumica nuk e shohin kaq thellë, edhe shohin thjesht ke pjesa aparencës, ose ndoshta vlerësojnë aspekte tjera më tepër, sa më shumë, sa më pak. Në rastin tim, unë një njeri që i kushton në rëndësi shëndetit vet fizik, e vlerësoj. Është gjë tjetër të egzagjerohesh, mund ta egzagjerosh me çdo gjë, edhe me fitness, edhe me suplementet që përdorin ose çdo gjë tjetër që mund të përdorin për të dukur në një formë që janë fiksuar ata. Por shëndeti dhe kujdesja për shëndetin tënd është diçka tjetër dhe është diçka që normalisht duhet vlerësuar. Domethënë, po prap, edhe nga pikpamja estetike, një person që është fit ngjan më bukur se një person që nuk është fit. Normalisht. Mund ta them edhe këtë. Që prap benefit estetik është, jo vetëm pjesa disiplinës që është një nga gjërat më të rëndësishme. Normal. Po njëta gjë është edhe femrat, gjithsesi. Edhe po është ky problemi që fillojnë palestrën gjithë një 2 muaj para se të. 1 muaj para është. Edhe mendoj se po tek palestra 1 muaj para verës ishte mendoja që do ishte periudha më e lirshme dhe ishte periudha më busy nga gjitha, ishte plot. Plot. Vap dhe njerëz që fillonin dhe mundoheshin të bënin rutinën e një viti brenda një muaji. Po se unë se kuptoj, domethënë kjo gjë mendojnë se bëhet brenda një muaji dhe e bëjnë. Po më e duan gjën e mirë jo për sot, po e duan për dje më pur. Imagjino, erdhi një gos palestër, se unë bëj palestër shpesh ti e di. Dhe seriozisht fare të pyet instruktorin që është shoku im. Dëgjoj tha për 15 ditë do ikim me pushime, kështu që më thuaj lutem se çfarë ushtrimesh bëj për muskujt të barkut që të ndalin 6 peket e muskujve të barkut dhe klasisht te mungesa edukimi. Çfarë po ndodh? Dhe është një çështje tjetër që e dallon shumë femrën dhe mashkullin. Femra zakonisht e përzgjedh mashkullin më shumë nga pikpamja se sa mundsi ka që të ketë një jetesë të mirë me atë mashkull. Pra është survival and replication quhet. Ndërkohë që mashkulli e përzgjedh femrën nga sa e bukur është ajo estetikisht, domethënë tërhiqet nga pjesa estetike. Janë krijesa vizuale. Ndërkohë që ta marrim nga ana primitive dhe biologjike, ndërkohë që femra do siguri, do mundësi për rritjen e fëmijëve më vonë, po për krijimin e familjes dhe janë gjërat që ajo shek. Ndërsa mashkulli kryesisht tërhiqet vizualisht më tepër se sa femrat. Mund ta pranojmë këtë gjë. Megjithatë, femrat vitet e fundit kanë filluar të merren goxha me trupin, shoh një rritje, domethënë të interesit. Ose sepse duan të rriqen sa më shumë vizualisht meshkujt normalisht edhe. Praktikisht ashtu i vi. Tek trupi i femrës ndryshojnë edhe këto trendet vazhdimisht, kur duhet të jesh me formë, kur duhet të jesh hol, kur duhet të jesh. Femrat po bëjnë pjesën e vet, po çunat apo punojnë më shumë? Pjesën e tyre? Çunat po punojnë për pjesën tjetër, pra që ti të rriqen me gjona tjera, jo me pamjen. Ti të rriqin me statusin që mund të arrijnë nëpërmjet. Po punojnë më shumë. Po shumë i bi se si do operojnë ndryshe. Dhe një pyetje, për shembull, një femër në përgjithësi do zgjidhte një mashkull që është shumë fit, shumë i bukur, po nuk është mirë nga gjendja ekonomike, apo do zgjidhte një mashkull që është komplet e kundërta nga pikpamja pamjes, pra nuk është fit, nuk është i bukur për tu parë, por është super mirë nga gjendja ekonomike. Do të marrim pjesën më të madhe, është rasti i dytë. Pikërisht pra. Gjithmonë rasti i dytë. Kështu që do statusin, do sigurinë, do të ketë një lloj janë gjëra që i vlerëson më shumë dhe thon dhe për trupin se trupi bëhet. Po. Dhe nuk besoj që janë dy aspekte që dhe mund t'i krahasojmë. Janë dy aspekte komplet të ndryshme. Po mund ta konsiderojmë identitetit. Mund ta konsiderojmë materializëm kët nga pikpamja femrës?
Vetë vetë? Materializëm. Po. Rastin e dytë. Po. Normalisht që po. Do më thënë është 100% materializëm. Është natyrë hipergamike. Ndo është 100% nuk është, po, bisa është dhe biologike, ajo, kështu që... Po, pra, pra ndaj po themë, qim... është tamam materializëm vetë vetë. Është natyrë hipergamike, që tenton të, të shohë, të, të konsideroj partner në nivelin e saj, ose më lartë. Mm. Dërkoj që në rastin e mashkullit, nuk është se gjithmon i kushtojnë rëndësi aspektit ekonomik të një femre, ose që tjetë barabart me të, si dhe mos dhe mësi, për besoj që nëse femra bën më te për se sa mashkullit, i druen, në dhe frik. Filojnë prishan të disbalansat mes femrës dhe mashkullit. Mund të themi, pra Piro, mund të themi që në përgjithsi, gocat, femrat, kanë tendencën që duken sa më bukur për të arritur sa më shumë meshkuj, ndërkohë që meshkujt kanë tendencën që të arrin sa më shumë nga pikpamja e statusit, nga pikpamja ekonomike, nga pikpamja e punës, që të kenë një status më të lartë dhe të tërheqin sa më shumë femra. Pra ky është kjo është diferenca. Nëse arrihet bëhet kombinimi të dyjave pastaj është më e mira e mundur. Me verën nuk lidhet vetëm ky podcast i shkurtër që ne sapo organizuam këtu, por lidhet edhe projekti më i ri i koleksionit të Belindës, që lidhet me një markë mode, e cila quhet Belicioza. Po. Dhe për cilën do flasim në episodin tjetër. Më gjatë dhe do flasim gjërësisht. Dhe do shofim nga afër se si strukturohet një markë mode në sektorin e intimos, të brëndshmeve dhe të robe banjo. Dhe të swimwearit, po. Për herët vetëm për femra. Për momentin. Për momentin, super. Kështu që për më shumë në episodin e radhës. Faleminderit Bela Qishëm, ne. Faleminderit. Faleminderit shumë. On us. Making business beautiful.